Kërkimi i lëmoshës kohëve të fundit është për dukuri mjaft të shtuar. Në shumë prej qosheve të qytetit, shpesh shohim lëmosh kërkues që rrinë gjithë ditën për të kërkuar ndihmën e qytetarëve kalimtar. Ajo që është më së shumti shqetësuese kur përmenden lëmosh kërkueset, është fakti që shumë prej tyre për të kërkuar lëmosh përdorin fëmijët. Lidhur me këtë raste për moshën dhe priardhjen e këtyre personave, flet udhëheqësja e shërbimeve sociale Adelina Rexhepi Braha. Qendra për punë sociale në bashkëpunim me policinë antitrafikimit shumë shpesh merr iniciativa për identifikim të këtyre rasteve dhe thuajse shumica e këtyre rasteve ose më së thonë 95% të rasteve janë qytetarë ose shtetas të Republikës së Shqipërisë. Shumica e këtyre rasteve është e moshës 5 deri 15 vjet. Të gjithë fëmijët të cilët janë viktima të keqtrajtimeve të ndryshme është një strehimore ku qendra për punë sociale ka obligim që të strehoj të gjithë fëmijët pavarësisht cilës kategori i takojnë. A është fëmi keqtrajtuar apo fëmi dhunës në familje. Udhëheqësja e shërbimeve sociale Rexhepi Braha ka treguar më shumë rreth punës që qendra e punëve sociale kryen drejt lëmoshkërkuesve. Realisht me organizatat të ndryshme të cilët mirën me këtë kategori, me policinë, antitrafikimit dhe qendra për punë sociale, shumë shpesh majmë trajnime edhe fokus grupe që me gjetë alternativa ose mënyrat më të mira që janë për parandalimin e kësaj forme të randë punës ose abuzim të fëmijëve. Qendra për punë sociale, spari, realisht po du me tregu se që ka punën qendra, spari mirët me intervistimin e këtyne kategorive në polici, nëse është qytetari Ferizajt, mas ne fillojmë me vlerësimin e nevojave të fëmijëve, cilat janë vlerësimi i nevojave, nëse ka nevoj për referim në astin sociale, qendra për punë sociale i referon këtë raste, nëse ka nevoj për integrim në shkolla, atëherë bisedojmë bashkarisht me shkolla, i ofruen shërbime psikosociale familjes edhe fëmijët, për fëmijën mundohemi që ti integrojmë edhe në kurset të ndryshme që janë në interes të zhvillimit psikofizik ose psikosocial të fëmijët. Adelina Rexhepi Braha tha se për këtë raste, qendra për punë sociale në Ferizaj merr shpesh aksione edhe duke bashkëpunuar me policinë antitrafike. Aksionet së bashku me policinë antitrafikimit ndodhen varësisht prej rasteve që i kemi. Po thash që 95% janë raste të Shqipërisë, policia antitrafikimit bën ekstradimin e këtyre fëmijëve deri në kufi të Shqipërisë, manej Republika e Shqipërisë e ka obligim që të mirët me qytetarin e tyre. Fëmijët duhet të janë të lirë të jetojnë jetën e tyre fëmijërore dhe të shkollohen. Kërkim lëmosha nga ana e fëmijëve mund të dëmtojë seriozisht edhe psikologjinë e tyre.